e bëjnë në Gaza, e bëjnë në Jemen, e bëjnë në Arabi Saudite, pra, e bëjnë në Iran. Konflikt botror po luhet është si loj shahu me gurët më të vegjël. Patjetër, dhe Zoti Berisha e përmendi më parë, pra, dhe unë kuptoj atë frikën apo tensionin apo ankthin shqiptar që e gjithë vëmendja tashmë po transferohet, vëmendja amerikane do transferohet në Tel Aviv, do transferohet në Izrael. Dhe ne shqiptarët jemi zbuluar përballë një loje ruso-serbe europiane që po ndodh në rajon, të cilën ne duhet ta kuptojmë me imtësi se çfarë është duke ndodhur. Për këtë arsye në kuadër të asaj që sapo that, po ne jemi përballë një loje të madhe. Zemra e planetit është lindja e mesme, për arsye se aty luajnë dinamikat më të mëdha influenca. Dhe përplasja më e madhe influencave, pati një vendim amerikan për të një tërheqje nga lindja e mesme dhe më pas nga Afganistani, zonat të cilat po përpiqet të mbush Kina në një marrëveshje dhe në një përpjekje të saj për të zëvendësuar rolin amerikan lindjen e mesme. Kinezët kohët e fundit ndërmjetësuan dhe një marrëveshje ndërmjet Iranit dhe Arabisë Saudite, dy armiqt më të përbetuar të njëri tjetrit në rajonin e lindjes së mesme, negociuan një marrëveshje dhe sot po shkëmbejnë vizita ndërmjet ministrave të jashtme. Ish aleati i fortë Riadi i Amerikanëve Arabia Saudite, po ullet në trujez me Iranin më ndërmjecimin e Kinezve. Jemi dhe përbal një plani marveshje ndërmjet Arabi Saudite, ku princi i kurorës Mohammed bin Selman është me një vizion të ri për Arabin Saudite, me një vizion të ri për kulturën, për dinamikat kulturore, zhvilluese, ekonomike të rajonit të lindjes mesme, por edhe të Arabisë Saudite, kërkon një gjuhë ndryshe dhe ishte duke përgatitur një marrëveshje paqe e ndoshta e komplikuar është si marrëveshje, por ka dhënë gjithashtu kushte, ka kërkuar që Arabia Saudite të marrë miratimin e amerikanëve për të patur një armë bërthamore, për shembull, gjë që amerikanët nuk e kanë ka përdirë. Në të njëjtën kohë Teheranit i prishën rregullat e lojës dhe llogaritë e tij në rast se ndodhin disa zhvillime të mëdha të kësaj natyre. Për këtë arsye, natyra se si loja do të perceptohej në lindjen e mesme, do të perceptohej, është e lidhur me leximin e strategëve dhe të ushtrisë izraelite, të ushtrive të tjera arabe, të ushtrive të tjera të rajonit, të ushtrisë amerikane, të departamentit mbrojtjes amerikan, për mënyrën se si ata do të zgjedhin të reagojnë me kundër ofensivën, kundër këtij sulmi, kundër kësaj kasaphaneje. Sepse, i dashur Gjoj, edhe amerikanët janë në dilemë sot, pasi një sulm i ashpër në rripin e Gazës dhe një sepse timit vërtet, ushtria izraelite sot, bashkë me Gerald Fordin Amerikan, luftanien Amerikane, mund të rafshojnë Gazën me gjithë Hamas, mund të zhdukin nga ekzistenca. Dhe ky do tjetë një moment ku të gjithë janë duke pritur. A do të ndodhë martën, do të ndodhë mërkurën, si do të trajtojnë Amerikanët këtë? Qëfar po flitet sot në Izrael? Që ikë zidhe e konflikt. Pikrish, pra, Amerikanët kanë dhe një dilemë, që t'jemi të vërtet. Amerikanët u duhet bota islame në përplasjen me Kinën, u duhet t'i kenë muslimanët nga një pjesë të madhe të botës islame, e dun t'a kenë në kraunë e saj, sepse kanë përballjen e madhe me Kinën dhe një goditje në rafsh e Gazës do të krijonte përshtjellime tek 2 miliard muslimanët e botës, të cilët mund t'i jepnin efekte apo si të themi post lëkundje të këtij tërmeti të madh në rajone të ndryshme të botës. Vetëm kjo e mban shpan larg. Ka dhe dinamika të brendshme të Izraelit, për shembull, Zoti Netanyahu, që i përket ekstremit djathtë, doli në OKB dhe nxorri hartën e Palestinës që nuk ekziston më fare Palestina. Pra, sot Netanyahu, i gjendur befasisht në këtë sulm, ka kërkuar të majtës Izraelit që të bëjë aleancë me të, e ka ftuar të majtën e Izraelit që të bashkohet me të në një qeveri të bashkimit apo të unitetit kombëtar, dhe të majtët kanë refuzuar. Sot njëri nga diplomatët më të rëndësishëm të Tel Avivit, që është Zoti Ben Kaz, apo Shabat, nuk ja kujtoj emrin në këtë moment, ka shkruar sot në Haaretz dhe ka thënë që ne sot si Izrael kemi një sfidë të madhe për barë,